Ok, mi, zonja së tëri, uri këtë është sërishë në studio, në transmitim të drejt për drejt. Qetësori, sigurisht, me djallëzine ti të brëndshme. Agresive këtë më gjithë. Pa tjetër që e lidi me Francëm. Se e lidi se kemi profesor Tube në studio, tashmë ka ardhur në studion tonë. Profesor, mirë mëgjes, falimderit shumë që e në studion tonë. Bonjour, mes amis, i fërë frëngjisht. Bonjour, profesor, bonjour. Mirë mëgjes, miqtë mi, mirë dita, miqtë mi, tha, që ta dish. Bonjour, duhet të thonë që bonjour, ma pësë bonjour, duhet të thonë... Ok, jo, edhe ti grisht të dodoja që të mos e përmendit se nuk janë tekstet ama për të thënë në këto nivele intelektual liku kur flasim për libra e për gjera. Po se ti bje mbje veç me gjaket në kuadrata. Më falë profesor, para se të fillojnë bisedën dhe të flasim për librin, për çka ne ju kemi thirur. Qetësori, a duke të si ato të dueli e heshtur? Dueli e heshtur ka qënë... Pjesë e filmit me... Do të akërkojmë... Kapegjiu, kapegjiu. Po, që është... Po, që është spioni. E i keqi. Për atër diversi. E i keqi dhe rikablarja që është i miri. Po, a e ka identik gjaketën urdo? Pa një sekundë, se spioni që nga i keqi? Nuk e dija këtë që spioni... Për kështë punon, varet për kështë punon. Varet për kështë punon. Ose po, kështë... Mundësionosh për të mirë. Po, si ti për shumë që spionove një ditat që hodhi se shodhi nga makina në kanalë. Po, jo, nuk do ndaloj kur, profesor, seriosisht e kam, du jetë mbetjet nga makina, du jetë në rrugë gjithë njerëzit pa pikë sikleti, duke konsideruar se kur është kosh plera, është ambjenti përbashkë. Po, jo, se të ngellin pa punë ata që pashtrojnë, pra ndaj, mendojnë për punësime të tyre. Urdhro, urdhro, e ke dhe përgjigje. Shile pa punë njerëzit. Inderuar e të Montubja, profesor, gjithmonë kënaqësi ju kemi në studio, ju falenderojmë që erdhët dhe duhet ta nis me librin. Ne morëm informacion që ju keni përkthyer tashmë. Më falë, mos ke lënë që telefonin hapur. Keni kushuri? Ikë se jemi në transmitim. E mbylli, e mbylli vetë. Shumë mirë. Kam ofertë, do të marrë më vonë, kamera. Atëherë, profesor, libri më i ri që ju keni përkthyer bashkë me Mirela Kumbaron. Po lexoja disa informacione përsa i përket autores për Marian Satrapi. Autore shumë interesante, ka lindur në Rasht të Iranit, jeton në Paris tashmë, dhe këtu ajo ka botuar në shumë revista dhe gazeta, shkruan, është aktive, apo jo? Shkruan është aktive, për meret kryesisht, me qenë se kam për studime për artet e bukura, për komunikim vizual, pa morë, dhe shkruan, dhe më thënë, ka botuar, ka libra me, libra vizatimor, të themi Shqipë. Po, po, me fumeti apo jo është diska ti? Po, me fluskën që del atje, po. Po, është kjo libër, është një libër roman vizatimor. Dhe është bërë film, si soni ju sot, i animuar, dhe më dhënë vizatimor. Ka marrë dhe qmime, ka marrë qmime në Kanë, qmime në juris në festival në Kanës, ka marrë dy Cezar, ka marrë, është nominuar për, në vitin 2008, për qmime në Oscar. Pra, nuk është për animuar. Si filmja animuar. Po. Është nominuar, pra është përzgjedhur. Ka marrë çmimin ndërkombëtar të humorit Get Perich, quhet çmimi Get Perich. Po atë, fal, profesor, për çfarë morët këtë libër dhe dua të pyes sa komodosh për t'u lexuar ky roman sepse ne jemi mësuar me romanet klasik, po themi apo stilin klasik të romaneve. Un po e shihja dhe normalisht po e quaj fumeti. Këto fumeti kanë një lloj vështirësie për të lexuar, nuk është një lexim, se do të shohësh dhe figurën, shëh dhe tekstin në gojën e personazhit të vendosur, pra nuk është aq e lehtë. Po mirë, pse është e lehtë për fëmijët? Prandaj po pyet. Sepse ne kemi harruar të shikojmë botën me syrin e fëmijës. Pra kemi harruar të shikojmë edhe librin me syrin e fëmijës. Duhet ndryshuar këndvështrimin, nuk duhet ndryshuar libri. Pra duhet të mësojmë të lexojmë dhe të fort. Po, po, nuk do. Siç mësuam me leximin vertikal në me kompjuter e gjithë ato, duhet të mësojmë, duhet të përshtatemi. Duhet përshtatemi. Përveç kësaj ka një qëllim. Së pari, se bëre dy pyetje. Po. Pyetjen e parë dhe pyetjen e dytë. Pa e filloj nga e para. Nuk e zgjodha unë, e zgjodhi kolegja ime, i studentja ime, bashkëpunëtorja ime në fushën e përkthimit, kolegja ime, shoqja ime, Mirela Kumbaron. E zgjodhi ajo, është një libër fantastik, dhe zgjodhi në parasysh objektive subjektive, se Mirela ka qenë në Iran dy herë në kuadrin e aktivitete dhe ndërkombëtare të përkthimit për formim përkthyesish. Komisioni Evropian ka një sektor që merret, një departament që merret me përkthimin me gojë, interpretimin, simultan, ose konsekutiv në për sala konference ndërkombëtare. Dhe shkoi atje për dhënë, ka shkuar dy herë, ka parë realitetin, ka takuar intelektuale e intelektual iranian që sot mbajnë peshën e rënd të Republikës Islamike, ku ka është një lloj tip diktature, ku
Lirit individuale janë në minimum, sidomos për femrën. Femrat janë më drejtë. Absolutisht po. Dhe ajo zgjodhi, e lexoi librin dhe rënë dashuri me këtë libër. Filloi ta përkthej, që ndërmend ta përkthente vetëm, kisha përkthime të tjera, ishte dhe i zënë. Kur një ditë bukur me që kur filloi mori detyrën e ministrës së kulturës, aty s'kishte kohë. S'kishte objektivisht kohë. Dhe më lëshoi një SOS. SOS. Jo SMS, po SOS. Të lutem, tha, vetëm ti mund të më nxjerrësh nga kjo situatë. E mora unë për sipër. Dhe ajo më pretendoi të bënte një redaktim, do të ishte një sy redaktorial, nuk arriti, bëra redaktimin. Unë pastaj ekipi redaktorial i shtëpisë Botuse Pegi, se vjen nga shtëpia Botuse Pegi, bëri i dha dorën e fundit dhe kështu ky libër e pa dritën e botimit brenda afateve, se ka afate. Sigurisht, ka kontrata, ka afate. Profesor, është ende hetur shoqëria e parë. Po, ti bëj edhe pyetjen e dytë, pyetjen e dytë. Të tretë nuk ka. Në tretë jo, nuk. Jo, për momentin ka që avash, për momentin. Mund të ketë të katërt më vonë, po. Do ketë sa duhet, të tretën e ka ky. Qetësor. Të kërkoj ndjes. Po, po problem. Ndjer më qetësoves. Emri yt, qetëson. Po, më qetëson shumë. Ose rriti, rriti shri unë me këtë dhe shesa qetësoves. Po, jo, jo, mund të ri, mund të ri. Po, se nuk do t'i presë të thonjë atë ditë. Atëja, këthejmë e të gjera më serioze. Ky libër në pamjet parë pra na turbullon, sepse është si mësuar si rrinë kështu. Po pra, por ka një qëllim të dy fisht. E para, ajo do t'i autorja ka dashur t'i konkretizojë gjërat. Domethënë personazhin ta shohësh jo si mund ta imagjinosh ti, po mos kishte pasur figura fumetik, si thua. Po do të kushtojë. Po ti shohësh sipas fantazisë tënde. Jo, do ti shohësh sipas realitetit që ajo përshkruan shkrimtarja, realiteti iranian, në bardhezi, s'ka ngjyra libri. Por, se bardhezi, që thjesht, i me shoqi ma ka shpjeguar që është piktore, ma ka shpjeguar shumë mirë, e bardha nuk është ngjyrë, e bardha ka brënda të tëra ngjyrat, është premtim ngjyrash, sepse e zbërthen prizmi dhe dalin 7 ngjyra, minimalja, 7 ngjyra dalin, se mund këtë dhe ultraviolë, që? Brënda sa gjanë. Që është 7 ngjyra bazë. Që është 7 ngjyra bazë, që është kombinohemi disë tyri apin ngjyra pa fund, nuanca ngjyra pa fund, dhe kurse e zeza nuk është ngjyra, është mohimi ngjyrës. E kundërta. Po, është e kundërta bashkë mohimi ngjyrë. Pra, e zeza është një simbol këtu, simboli i tiranisë, i fjerëgjes, zezë dhe i tiranisë diktaturave, qofshin ateistë, qofshin ateistë, thonjsa, qofshin fetare, fundamentaliste, qoftë dhe si themon, është e zeza simboli i diktaturave. Prisë. Pra, kurse e bardha është shpresa, është ëndra, liria, plot gjëra. Është qartë. Po, ta bëni edhe një pyetje. Jo, jo, një sekond, se s'kulem e bë pyetje, ti mbaje pyetjen. Profesor, do të të pyesja unë tani dhe kam radhën ose Artoni bëri dy pyetje brenda një pyetje. Bëj vetëm një pyetje. Atëherë vetëm një pyetje kam. Dua të më shpjegosh se si është renditja. Po, do se nuk thresh pak më kështu se kam marrë më pak kurmish. Po, po, e kam më të bukur profilin e djathtë këtë drejt. Për kamerën, po e kam më të bukur. Jo, ti je edhe më komod. Po, po, këtë tjetrin nuk e kam më të bukur. Nuk është arma më e fortë. Ashtu që vjen një gjysmë ferexhej, do ishte keq, ha? Do merrin për travesti. Po, travesti, po, s'ka problem. Ne jemi shoqëri e hapur tash. Shoqëri e hapur. Po, na kam një pyetje pas këtij pyetje. Kam që për çeq parë që po duhet të bëj një pyetje. Sa trole harron pyetjen pastaj që është ndërpres. Sa kam memorë shkurtër peshkuj kuq që kam më të gjatë se unë. Do të pyesa profesor është sensi i lexuarit. Se shoh nuk e di se si do orientohem se kë nga kuti do të marr parat për të lexuar. A ka një rrjedh apo mund të zgjedh edhe lexuesi për të kapur renditjen, se është me kuti, është me element. Po kërkon çimin në qiu. Po kërkon çimin në qiu. Ai majta ndjat dhe zbret brenda faqes. Majtas. Do të thënë një teknikë të lexuar në një soi si shkrimi. Po nga e majta zbret në këtë formë. Po, po, po. Okej. Do të thënë kjo më bën shumë përshtypje se po. Këtë libër e ka shkruar në Francë, sepse kjo iku bëri studime në e mesme i bëri në gimnazin francez të Vienës në Austri. Pas e u kthye bëri studimet e larta në Persi, në Persi, do të thënë në Iran, dhe pasi si ishte atje dhe ikun në Francë bëri një shkollën e lartë arteve dekorative në Strasburg, u njoh me shumë artistë francezë, u orientua drejt sa teknike vizatimore, vetë drejt krijimit vizatimor. Atëherë unë do të pyesja këtë. Ka ndonjë nëpërmjet satirës në përgjithësi bëhet luftë e madhe kundrejt pushteteve. Ka ndonjë mesazh të fortë për treguar? Ka mesazh të fortë, po, po. Për treguar. Mesazhi është i qartë, kur nuk kupton, bëj pyetje që të kuptosh. Në mënyrë që ato që të propozojnë, ta pranosh, ose të mos e të ta pranosh me rezerva, ose të mos e pranosh. Ti je i lirë në zgjedhjet e tua. Ktu është e gjitha. S'ka imponim. Kështu e ka thënë X-i, qoftë hyjni, qoftë njerëj, dhe kështu do bëhet. Tek ne që njerëj,
që diktatori. Ka vende të tjera që përdorin regjime fundamentaliste, ku thotë është hyjnia, është po, që përdorin. Profesor, të lutem, ne gjithmonë kemi atë pyetjen që shtrohet që në fillim të bisedës, për çfarë bën fjalë romani? Pra, çfarë lloj romani është dhe çfarë është historia? Kush është historia? Ka personazhe real apo është imagjinate të gjitha? Është autobiografi e mirëfillt. Pra, është një roman autobiografik. Është ka ajo që quhet frëngjisht le vécu. Vécu do të thotë nga vivre, vivere italisht. Po. Është e jetuar, ajo që ke jetuar dhe përjetuar ti, që ke ndier thell, ajo ai. Kto janë vjen nga realiteti, nuk është një diçka fantastike shkencore. Po, prandaj Jo, është realitet. Mbështetet në jetën e përditshme, mbështetet në informacionet e përditshme, problematikat familjare, problematikat me besimin sociale, sidomos sociale, sepse kjo ka lindur në 79-ën, atë vit u bërë u krye revolucioni islamik në po, me Ayatollah Khomeini, dhe Khomeini, se ka një hadith Khomeini, ishte fundamentalist, ndonse kishte qenë në Francë një kohë gjatë në mërgim në kohën e Shahut. Po. Shau që regjimi Shau që liberal. Nuk kishte Ferengjera gjëra kështu, kishte Parti Komuniste, kishte parti të tjera. Po kishte disa partë. Po, pluralizëm politik. Po kishte. Po, por kishte një politikë servile të Shau ndaj fuqive perëndimore, ndaj anglisë, ishte domethënë shoqëritë e naftës angleze ose angloamerikane, po më duket se më tepër angleze, shfrytëzonin naftën dhe në kishte edhe pa barazi të thellë shoqërore. I edhe njerëz e majundës, donën islamistët për një republikë islamike. Morën përsipër të. Morën përsipër, patën ëndra të gjithë. Kur erdhën në pushtet, pastaj vranë, prenë gjithë kundërshtarët politikë. Mirë, zhvinë se gjithë diktaturat vinë me prenë. Edhe fermën e rrobëruan. Fermën e veshën me zeza, aq sa kjo kur kjo bënte studime, një holsi, që të më lejoni. Studime për pikturë, s'kishte më model nudo. I tha profesor, që profesori vjetër, a lejohet më thato, do të sjen të veshura. I sot një femër, model atë modelen me çarçaf, komplet çarçaf zi, për rejeki nga koka, vetëm fytyra kaq jashtë. Po çdo pikë rodi njeriu ajo. Edhe prit pak, këtu është. E ndjeu ai, ka antena ideal. Edhe ti ke antenë. Po ta dish ti. Po nga njëti si i kthen, ai si kthen kollaja si ti. Ngatarroj ti nga që ka shumë. Jo, s'ka pandaj. S'ka pak. Dersa unë kam të orientuar antena. Ti vësh ngrenin ti. Për çaj sundo. Atëherë, dhe vjen, domethënë, thot, nuk po shikonim trup, shikonim vetëm një njollë të zezë me dy sy. Dhe nuk mësuam si të vizatojmë trupin, por mësuam gjithsesi diçka, jo gjë e keqe vjen për të keqe, mësuam të vizatonim falat e Ferexhes. Nga dhe kjo shumë, kjo shumë interesant. Dhe e dyta ishte kur kjo po bënte, ishte një burrë atje, që rrinte kështu i veshur, edhe kjo po e pikturonte kur i vjen roja i shkollës. Mbas kishim marrë mësimin kjo. S'kishte atelier në shtëpi kjo. Nesër e punonte në shkollë. Shkollë. Po. Dhe i thot, "Çfarë? Pse shikon atë burrë ti? Se nuk them as duhet ta shikoj mashkullin." Tha po, si tha? Si ta pikto? Çfarë duhet shikoj? Tha duhet shikoj derën që të vizatoj një mashkull. Una. Po problematika, duke marrë parasysh që hasin edhe presione nga grupet ekstremiste, ka marrë një presion kjo, për këtë? Kjo, pati kjo jetonte në Francë. Kundër saj nuk u lëshua ndonjë fatwa. Pra e dënimi që merë kreu klerik të fesë në fjallë. Dhe, por, qeveria iraniane, autoritet iraniane, protestuan duke thënë se, po, citoj, këtu këj liber hedhë një drit të pavërtet të rreme, pra, mbi sukseset dhe arritjet e Republikës Islamike. Më falë, po mund të ekzistoj me të vërtet një drit e rreme? Po, rreme, po, rreme. Një dritë shu falso, e kanë konsideruar. Po, ajo është, do më thënë që në vend të jetë lëshosh dritën që ta ndriçoj, ta nxjerr në paj, ti lëshon një dritë me ngjyrë dhe një kontra ose dritë të Delezes. Një gjaku dhe debe historisë. Ata mund dritë kontra. Një dritë kontra dhe Delezes. Kundër dritë. Kemi shtu në nga komunizmi një herë dhe kjo është rëndësishme. Përsa i përket kohës dhe target grupit që mund të referohet ky roman, sepse ka një stil të veçantë, ka një përmbajtje, një histori të veçantë, për së vërtetë, pavarësisht se mund të dëgjojnë mund të mësojnë shumë. Si kushdo që mund ta lexojë, kujt i referohet si target group? Ka një target caktuar. Shqiptarët, lexuesi shqiptar, lexuesi i vëmendshëm dhe që ka kujtesë historike, ëh. Se ne jemi fakt popull pa kujtesë. Arrojmë shumë shpejt. Patkesisht. Arresa të shonë në papërgjeshmëri shpesh. E mbylla këtë parantezë. Pra shqiptari që ka, dhe shqiptarja sidomos, që ka kujtesë historike, do gjej këtu jehona që na kujtojnë një kohë kur femra pavarësisht emancipimit të si përfaqësor që është konsideruar, le të them.
Pavarësisht traktoristes, po, që shkonte gjatë së punëtarë. Po, traktoriste, po, po, artët e bukura kanë reflektuar mirë me muskuj, me qafën të gjerë, po, ta të gjerë, po, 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 po të shikoni kështu vetëm për vetëm në lokal me një vajzë, erën e dytën e tretë maksimumi. Po sigurisht është të marrë lagja në rast se të pikë te thënë Roxha, ka qirin këmbi këmb, tha them edhe pin konjak. Po për burra pse s'është gjë ai? Qirini këmbi këmb me të trija këmbët. Që funë fundit e kam apo kollaj me ne. Edhe pini jo konjak, po pini edhe plot. Me të trija këmbët. Me të trija tha, po dakord, po femrat e kanë edhe më kollaj me ne të këmbi këmbur, se sa. Ose ka pengesa, mos ka. Atëre, atëre, çuna mos e dramatizojmë më tepër çdo situatë. Por, por, ka, do më thënë, edhe sot, ka... Ka një gjashmëri, ka një... Ka një gjashmëri, për shemë, mos shikojmë Tiranën dhe ndonjë qytet tjetër, si Vlora, për shemë, kjo është emancipo, ose si Shkodra. Këshu më duket, qëtësori nuk është nga Vlora, asë nga Shkodra. Kjo është nga Dukati. Nga Dukati, po e ka marrë Vlorën Dukati, ta njësë. E ka marrë më në fond, për ta bësh qytet. Ate, ka, ka gjatja, për shemë, ndigjojmë që vjen buri që vret grua nëse për për shpejtësi atë për ditë. Është mentaliteti, kemi mentalitetin tonë. E di se pyet ta profesor, të pyeta ku referohet sepse po bënim përshtypje disa fragmente nga libri që kanë na kanë ndihmuar Guina me Fiona që ti nxjerrin. Që më bën shumë përshtypje, sa qefi ishte kur shihe se Marksi i ngjante Zotit. Ndoshta Marksi kishte flokët pak më kaçurel. Po, tallet, tallet. Regjimi e kishte kuptuar se dikush i dilte nga shtëpia duke pyetur veten. I kanë pantallonat mjaft gjata, i kam vënë mirë shamin, e kam vënë mirë shamin, a bien sy grimim, a do të më kam xhikojnë, s'pyes them më. Ku është liria mendimit? Ku është liria fjalës? A jetohet kështu? Ç'ndodh me të burgosurit politik? Pra të gjitha këto janë elemente pikërisht, prandaj unë ju pyeta. Sepse e shihja që është vërtet një luftë shumë e brendshme edhe e autores vetvetiu jepet ai mesazh që lufta e saj e brendshme ka qenë shumë e madhe dhe ai regjim, sikurse edhe regjimi jon, i mëhershëm e çoi te pamja e jashtme, e ndërtoi se jashtmi njeriu në ri po e quaja unë. Dhe prishi të vjetrin së brendshmi. Dhe shkatroi njeriu. Njeriu të thjeshtë. Sepse normalisht po i hoqë lirinë e mendimit, po i hoqë ndjenjat. Po i hoqë lirinë e ndjenjave, fal çangelet e njeriu. Mesazhi është ky, është mendoni me kokën tuaj. Mendoni me kokën tuaj. Pra sensi i kundërshtimit përsëri duhet të jetë është një element i rëndësishëm edhe pse mund të jetë në pamje të parë si kontradiktor, por ama pas ka një. Duhet shndërtuar, jo shkatruar, duhet shndërtuar për ndërtuar. Derrida ja thot shumë, filozofi francez, kohëve të fundit, e thot shumë bukur këtë. Puna është që njeriu shpesh e lëshon veten ta marrë rryma. Njëherë duhet të rebelosh, duhet të bërë qëndres. Për të kuptuar, ha? Sigurisht, sigurisht. Kur e kupton pastaj, e pranon ose se pranon punën jote? Profesor, edhe një pyetje të fundit kam ose koha që kemi dispozicion me ju hikën për një herë. Edhe ne po s'na rrigoja tërtër dhe ne të dy, kështu që nuk kemi ç'i bëj, po kaç minuta na kanë lënë dispozicion. Jemi, nuk jemi 3 tenxhere, 33 kapak, kemi ngataruar kapakën e tenxherës. Po kemi tona, po mirë. Duhemi dhe ne se ka diçka pa të them gjëra troç. Pa, pa. Se disa probleme kemi me thënë gjërave troç. Kemi humbur instinktin me gënjë. Se vetë ne na gënjen mendja se jemi në demokraci. O, jemi në postkomunizm. Sa zgjatë në gjithë si profesor postkomunizmi? Postkomunizmi, duhet pyesni ata studiosit e tranzicionit. Është, e kam gjuqë që është i gjatë si etapë, edhe e dimë shme. Gjatë, është shumë elastik, zgjatë, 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 zgjatë. Dhe mos dhe me klasën politike që kemi në Shqipëri, ka për të zgjatë të i botëror, që është të them. Ne, mos për të politikën tani se këtu s'ka lidhje me politikën, ka lidhje vetëm me fen. Ja, ja, dhe me politikën, a lexohet lehtësi, a kalohet kollaj, përthithet kollaj, si mesazhe apo do një përqendrim, do përqendrim shumë të madh. Jo, jo, lexohet, lexohet se gjuha është e thjeshtë dhe imazhi figura të ndihmon. Të ndihmon. Të ndihmon sepse nuk ke nevojë të hapërdash në kuptimin që të sforcosh imagjinatën. Është një libër që lexohet këndshëm, lexohet mirë me kureshtje, me kureshtje dhe nga i cili mëson. Mëson. Në çdo moshë mëson. Profesor, di që pse Persepolis titulli ka në një zbërtim? Po, sepse Persepolisi ishte qyteti i mbretërve në kohën e Persisë. Dhe Persia ka një civilizim, një qytetërim, për të folur në Shqip, ma dje më të lashtë se qytetërimi grek. Po, kjo është... Ka pas shkenë, s'ka... O, Marka Jami, një kajet që ishin shekullin e 12, 13, 14, nuk e ditë, 13, nuk e ditë, më zgaboj, për këthyër mjeshtrish nga noli, këndon të gëzim në jetës përdiqme,
Ne kemi mbajtur vetëm atë që na intereson si popull super erotik që jemi, ngri kupa e pulçuba, por është vetëm kjo, është dashuria për jetën, e këtushtë, toka, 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 se ajo e përteshmja, nuk vajti njëri, e vajti o të përë. Nuk e dim kush... Se kemi kryuar në imaginatën tonë, d'akord. Profesorët më këtuja, faleminderit shumë për prezencën në studio, faleminderit për minutat që ndatë me ne dhe në gjithë shikuesit tanë. Kënaqësi. Ju falenderojmë që gjithmonë jeni pjesë e arkivave në bibliotekat tona me përkthime, por edhe me veprat tuaja. Është një kënaqësi. Faleminderit. Dhe do takohemi sërish patjetër se ne nuk rrim dot. Shpresoj. Kjo është e sigurt. Atëherë miq, zonja e zotrit, duke falendëruar edhe profesor Tupën për prezencën e tij në studio, u falenderoj dhe qetësor Ferruna Yn, paqësorin thënë ndryshe se njëri një pjesë, apo Paqon një pjesë tjetër, apo thënë ndryshe Sorkën ande nga Korça. Pamarsi të çmimeve këtë mëngjesin në mënyrë absolute, po kemi shumë të mirë dhe djalin, mos harrojmë të falenderojmë dhe Eduard Kukanin, i cili kohët e fundit ka folur për bashkëjetesën politike në Shqipëri që duhet të jetë akoma më madhe, duhet të ketë bashkëpunim me tyre. Më bukur, po vash. Pse çka ka thënë diçka kështu? Edhe kur flet ai, flasin edhe ca të tjerë ndër Komitetin Evropian, ngrihet dhe ambasadora holandeze flet dhe ajo. Po ta dhe ajo holandeze. Edhe duhet t'i falenderojmë gjithë ata që na japin mesazhe paqësorë miqësorë. Ju falenderojmë pra. Dhe nesër në Gjermani, se duhet t'i themi Hoffmanit, ju lutemi shumë, në jo 0.1%. Persona që ndjek mazi 1% në atën berat. Kështu që a kemi thënë ne që rregullojmë Shqipërinë, do shkojmë të rregullojmë Gjermaninë tash? Normalisht. E kemi thënë. Ne do e bëjmë dhe Gjermaninë si Shqipëria do e bëjmë. Ja kalofshi sa më bukur. Ne ja kalofshi bukur. Çe qe sot.